Kreu I Partisë Demokratike në Durrës, Ferdinand Xhaferraj, më 31 dhjetor, denocoi rastin e një pallati të dëmtuar nga tërmeti në Durrës, që sipas banorëve me të cilët ai ishte, është klasifikuar me dëme DS3, ndërkohë që sipas tyre dëmet janë edhe më të mëdha. Në lidhje me këtë, ka reaguar Bashkia e Durrësit. Me anë të një emaili shpërndar për mediat, Bashkia e Durrësit është prehur se pallati do të riforcohet. Pallati me 3 sesione, ku Xhaferraj I qante hallin banorve, ka një akt konstatimi të kryer nga ekspertët në fillim të vitit 2020 dhe ku përcaktohet me DS3, shkalla e dëmit të këtij objekti. Më pas, Bashkia e Durrësit ka kërkuar ekspertizë të thelluar nga Instituti I Ndërtimit në Tiranë, I cili ka përcaktuar se ky pallat duhet të riforcohet. Në zbatim të rekomandimeve të këtij instituti, Bashkia e Durrësit e ka futur objektin në listën e 103 pallateve DS4, ku do të kryhet projekti I përforcimit. Është pallur firma fituese që do të kryejë projektin e riforcimit të strukturës së këtij pallati, si dhe projektin e rikonstruksionit të muraturës së tij. Menjëherë pas hartimit, projekti do të paraqitet në Institutin e Ndërtimit për të miratuar e më pas do të fillojë puna për rikonstruksionin total të këtij pallati, që do të kryhet nga shteti. Të gjitha procedurat janë transparente dhe u janë komunikuar drejt për drejt banorve nga vetë kryebashkiakja e Durrësit Emiriana Sako, që e ka vizituar objektin në fjalë pikërisht për të sqaruar banorët dhe për t'i garantuar ata se pallati I tyre do të riforcohet dhe riparohet tërësisht, thot Bashkia e Durrësit. Po si pasaj, banorët e këti objekti kanë marrë grantin e rikonstruksionit si dhe trajtohen me bonus qeraje të cilën do të vazhdojnë të marrin derisa të hyjnë në apartamentet e tyre të rikonstruktuara. Natyrisht, procedurat për të riparuar pallatet që kërkojnë përforcim, si rastin konkret, kërkojnë kohë, pasi nevojitet projekte të detajuara, riforcimi për të garantuar sigurinë e shtëpisë së këtyre banorve, shprehet më tej Bashkia e Durrësit ndër të tjera.